Mbi 700.000 udhëtar zgjodhën portin detar të Durrësit për të hyre për të dal nga Shqipëria gjatë 9 mujorit të parë të këti viti, ndërsa 223 anije tregtare të akostuara në terminalet portuale kanë transportuar afër 2.7 milion ton madhra. Si pas autoritetit portual të Durrësit, ecuria në sektorin dhe udhëtarve që zgjodhën transportin detar ka qenë pozitive. Si pas të dhënave zyrtare, ja registruar 7.250 pasagjer, ose 5% më shumë se njëta periudhë e vitit kaluar. Në një vlerësim ekonomiko-financiar të vet institucionit gjatë periudhës janar-shtator 2023, aktiviteti portual vlerësohet të ketë pasur rritje në disa sektor, duke ndikuar në qëndrueshmëri ekonomike dhe financiare, duke arritur dhe një rritje prej 6% të ardhurave krahasuar me vitin 2022. Ndërkohë, të ardhurat për muajin shtator janë realizuar 21% më shumë. Në këtë muaj të parë të vjeshtës, Divizioni i Financës dhe Marrëdhënieve Tregtare në APD vlerëson se ka pasur tej kalim të realizimit të planit me 12%. Kjo si rezultat i rritjes së volumit të përpunimit të kontenierve dhe autokontenierve, ndikimi i cilit është reflektuar edhe në totalin e periudhës 9 mujore. Terminali i kontenierve ka pasur ecurin më pozitive, duke përpunuar 30% më shumë njësi kontenierike ose 21% më shumë mallra fizik se periudha janar-shtator e vitit të kaluar.